Fshati Resh në Malësi të Madhe njihet gjerësisht për kultivimin e gështenjes, një traditë e hershme që vjen të ruhet ende edhe sot, përtej vështirësive dhe sfidave që kanë diktuar vitet e gjata të tranzicionit. E kthyer në një fest lokale, por që më pas mori edhe për masa kombëtare. Festa e Reshit, që simbolizon atë të gështenjes, bën bashkë të gjithë banorët, organizatat, por edhe pushtetin vendor, të cilët përveç aktiviteteve të larmishme, ngrenzërin edhe për problematikat që ka kultivimi i këtij produkti dhe mbi të gjitha mbijetesa në treg. Gjatë viteve të fundit, përhapja një sëmundje tetë problematike ka bërë që pemët e gështenjes të pësojnë dëmtime dhe prodhimi të ulët thuajse me 50%, tregojnë fermerët. Është kthyer në traditë që çdo vit në fund të muajit tetor në rreth të Malësisë së Madhe të organizohet festa e gështenjes, një aktivitet që synon të nxjerrë në pa vlerat e agroturizmit në parqet natyrore, përmes panajireve dhe shfaqeve demonstruese ku nuk munguan eksplorimet në natyrë. Normalisht që këto vitet e fundit u kthyen traditë edhe festa e gështenjes. Normalisht kjo bëhet për disa arsye. Këtu vinë gjithë ato biznese që prodhojnë gjana bio, qoftë djath, qoftë kompani të tjera të bimve medicinale, pra çdo gjana që i përket tradicës. Dhe na tumet tradita, na kena mundësi të thithim edhe turista. Vizitorë nga Shkodra, por jo vetëm, mblidhen çdo vit për të shijuar gështenjat e pjekura si dhe produkte bio të zonës. Një moment ky bashkimi vlerash, por edhe shenjë e vazhdimësisë së kësaj tradite. Kemi bërë një kështu një marrëveshje me ministria dhe me kooperacion italiana për të vlerësuar diçka veçantë në Reshë, që është vitin që kaluar kemi ndërtuar bashkë me një financim që kemi marr, ka marr kooperativa, ka marr nga AGBR për inkubatori, që kështu ka nisur diçka veçantë dhe kështu me një struktura që duhet. Dhe tani kemi vendosur një event veçantë sepse ka filluar një sëmundje e shumë e rrezikshme për gështenja. Shqesimi kryesor i zonës ka qenë sëmundja rënë në gështenja, e cilësuar si kancer i tyre. Për ne është shumë e rëndësishme se në panajire, jo vetëm se vinë e shohin produkte që kena nga Malësia, se këto janë tona produkte si janë tona bio, kena reqelin, kena rakinat, kena qajnat, kena selepin, kena rajnë e këshans. Dhe për mua është shumë e rëndësishme se ka njerëz si vinë e i njohin, ka njerëz si rej blejnë. Ka gjë të men edhe jashtë, vinë e marrë edhe jashtë. Nga cilat vende kryesisht? Kryesisht ka Italia, Shumica, ka Italia dhe ka dhe vene tira si Gjermania, Franca që e përdore këtë ashtu. Në Reç, çdo vit grumbullohen rreth 300 ton gështenja, pjesa më e madhe të cilave eksportohet drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Për kujtimi kësaj dite, vijoj me festën dhe guidat e veçanta në zonë që i dhanë një tjetër atmosferë fshatit.